Pension pleqërie, nuk e marrin një pjesë në Shqipëri dhe një pjesë për vitet e punës në Greqi, por ajo e Shqipërisë i bashkohet pensionit në Greqi për ta kuptuar qartë. Detyrimisht duhet të, do me thënë, prezi i parë pati, le ta quajmë këtë vështirësi jete, punoj në Shqipëri, vazhdoj jetë në Greqi. Është mos e normale dhe ne kemi patur sistem siguracione vetëm shtetror, apo jo, nuk ishim privat në kohën tonë. Kështu që është dekuajshme ta vërtetosh, ne ikëm me sistemin shtetror të siguracioneve. Kjo është një fakt shumë pozitiv përse, se ke mundësi ta vërtetosh vitet e punës. Nuk është jam në privat, nuk më paguan siguracionet. Atëre, të shtetet si shqiptar që ikën vitet 90-92, deri në kurbën e 95-s që plotësohet numri më i madh i shtetasve shqiptar që vit, ke mundësi të marrësh nga instituti i siguracioneve të Republikës Shqiptare atë vërtetimin klasik e bie tek avokatët e specializuar për pensionet, shton vitet e punës në Greqi dhe në këtë mënyrë dalin edhe vitet e punës edhe pensioni rritet më shumë. Është ndryshe të marrësh 15-20 vite pension në Greqi, është ndryshe të shtosh dhe 12 vjet ka Shqipëria. Por pensionet janë realitet dhe unë çuditem, domethënë do doja me dikën nga ju dikur me nga ju gazetarë, ndoshta dhe t'ju jap kontakt dhe t'ja u thon vet, unë pensionin vjen ka Shqipëria, punova në këtë fabrikë 22 vjet, bashkë me bashkëshortën nuk kam 850 pres rritjen e pensionit, bashkëshortja ime ka 560 dhe jam mrekulli, nuk ju bëjmë barë fëmijëve. Duhet në një të caktuar ta vërtetoni këtë gjë. Zonja Rezda, një shqiptar në Greqi me sa vite pune mund të marrë një pension të plot kombëtar grek? Atëre, është e publikuar diskutime 30, 40 vjet punë. Po, është e publikuar ky fakt. Është publikuar fakti që për ata që kanë në shtetësinë greke do të llogaritet vetëm 30 vjet, që është një lehtësim i madh sepse 30 i kap kollaj, 40 është shumë vështirë për të kapur sepse hapja e kufive vet kujt që do me 35 vjet. Dhe vitet e para të legalizimit të dokumentave tona, pse se nuk duhet llogaritur vetëm kur ne mundëm dhe erdhëm, por duhet llogaritur dhe sa vite punuam në të zezë dhe pastaj dolëm dhe patëm mundësi të punonim. Dhe unë kam besim absolut që kjo çështje nga Ministria e Punës Greke dhe bashkëpunim të ngushtë me shtetin shqiptar, i cili ka jo vetëm detyrimin moral, shpirtëror dhe kombëtar dhe politik që t'i ndihmojë dhe t'i mbështesë shtetasit e saj, por është dhe interesi ekonomik. Shumica e